shkira ka qenë live mbrëmjen e djeshme në kanalin e saj në YouTube, ku ka folur rreth eksperiencave të saj në Big Brother VIP. Ajo u ndal të marrëdhënia me Arbana Osmanin dhe zbuloi se nuk ka asnjë hatërmbetje midis tyre. Pavarësisht skenarit, ne kemi qenë të paparishikueshëm. Arbana ka bërë çdo gjë që i është dukur e drejtë ose e arsyeshme. Nuk ka pasur ndonjë gjë personale kundrejt meje. Ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë bashkë. Pak më përpara, ajo më shkroi për ftesat e filmit Sofia, kështu që nuk ndjej se ka diçka për të kërkuar falje mes njëra tjetrës, teksa u ndal te Trixa, ajo tha. Beatrix ka pasur pasigurit e saj, ato gjëndit e saj emocionale. Unë kam një temperament komplet tjetër, por e kemi gjetur veten shumë tek njëra tjetra, në situate të ndryshme. Po të isha në vendin e saj dhe dikush përballë do të vinte në pikpyetje ndjenjën time, ndoshta edhe unë do të isha bërë agresive. Unë e kam paralajmëruar Trixën që të mos harroj se sa shumë e duam. Gjithashtu ajo foli edhe për Arber Hajdarin. Arbri në dy intervista më ka kërkuar ndjes për ato që më ka lënduar më shumë. Ka që momenti kur ai tha se nuk jam dukur në siklet për puthin me Dax, kur në fakt nuk ishte as pak ashtu. Ata e menduan si një loj apo aktrim nga ana ime. Me kalimin e kohës, kuptuan se çdo gjë ishte mjaft reale.